Bashkia e Tiranës dhe ajo e Shkupit kanë nënshkruar marrëveshjen e binjakëzimit mes dy qyteteve. Konkretizimi i kësaj nisme u bë gjatë pritjes që kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i bëri delegacionit nga Maqedonia me në krye kryebashkiakun e Shkupit Koce Trajanovski. Marrëveshja në fjalë ka për qëllim shkëmbimin e eksperiencave mes dy stafeve për të rritur shërbimet dhe mirëqenien e qytetarëve të tyre në fusha të tilla si infrastruktura, transporti, zhvillimi ekonomik e të tjerë. Është një moment historik për t'i afruar qytetarët tanë më pranë njëri. Ne kemi marrëdhënie të shkëlqyer midis dy shteteve tona, por unë besoj që sot gjithmonë më shumë, siç është diplomacia kulturore, diplomacia ekonomike, diplomacia klasike, është diplomacia e qyteteve që është ndoshta edhe më eficiente dhe më praktike në terma konkret bashkëpunimi. Jam shumë interesuar që ne këtë marrëveshje ta pasojmë një kalendar të bashkëpunimit, kalendar të aktiviteteve kulturore, kalendar të shkëmbimit të rinjve. Në Maqedoni ka një përqindje të madhe të pakisë kombëtare shqiptare dhe në Shkup në veçanti. Ky do të jetë një impuls shumë i madh për punën tonë dhe do të thotë një bashkëpunim akoma më i afërt në shumë projekte të përbashkëta. Palët ndambindje se në të ardhme të afër do të kenë edhe një realizim konkret të projekteve të përbashkëta për të përfituar nga fondet europiane për bashkëpunimin ndërkufitar.